Ti bëjmë pyetje këtij miku tim që më kundërshton mua. Në gjendjen e varfërisë thellë ku je, si e ke bler dhe si e paguan iPhone-in? Apo s'është iPhone, paske më të madh se iPhone-i. Unë këtë madje mund ta deklarojmë dhe tek po të pyes për kurse. Ka problem fare. E kam fituar në një organizatë quhet Jetë Studentore, u bë një konkurs dhe fitova atje. Është e gjithë. Madje gjithë ata që janë dhe mund ta tregojmë se dhe mund të shkojmë bashkë dhe ta vërtetoj. Thjesht për këtë. Po duhet trokitja nga se rrjet. Jo, s'është duar trokisni për ministrin Sair Flet. Jo, s'kam nevojë. Unë thjesht ju kërkoni llogari për gjëra që unë llogari për këtë. Unë kërkova. Po pyesni diçka që dëgjoj qetëso, se kërkova llogari të bëre, dëgjoj, qetëso. Se ma tha motra mos e nxirr tha se do të thotë. Le t'ja japim fjalën tjetër. Le t'ja japim fjalën tjetër, është ditë e shnuar për ty kjo, po qetëso, atë ke vllai. Se nuk kërkova llogari, thjesht të pyeta për kuriozitet. Unë për kuriozitet ju përgjigja, po nëse do na jepni përgjigje ju për ato që keni dhe ndoshta që supozohet që nuk i keni, ndoshta të paktën për mendimin tim ne nuk do mund, se kjo është fjalë e thënë 100 milion herë tani. Për këtë do përgjigjeti për shkakun. Një më thuaj një gjë që. Për atë shtëpinë Surrel për shkakun. Për shtëpinë që e kanë nxjerr gjithë. Si? Ajo shtëpia që është duke u punuar dhe që keni deklaruar vetëm 2000 euro me sa pam. Është shtëpia në Dajt ku e keni. Okej. Dakor. Thjesht pyes për kuriozitet dhe unë se. Dakor. Ndoshta ju vërtet keni qenë artistë dhe këto gjërat e tjera. Nuk e kam fare për pjesën. Jo, jam shumë dakord. Sinqerisht, madje nga të gjithë ju që ka pasur shtëpia, mendoj që vërtet ju jeni më fini në atë pjesë. Dakor. Dhe po për pjesën tjetër, besoj e kuptoni vetë që unë mund ta justifikoj këtë timen, po ai justifikoni dot ju ato tuaja. Patjetër, tash ti do ta them dhe këtë. Falenderoj shumë bile që e ngritë këtë gjë, sinqerisht. Të falenderoj shumë që e ngritë këtë gjë. Vetëm të më thuash dhe gjë tjetër. Mirë atë e paske fituar, po si e paguan atë? Nuk paguaj. S'paguan asgjë për atë. Si mund ta paguaj? Falas internetin. Interneti është Wi-Fi këtu. Ka Wi-Fi. Aha. Ne jemi shqiptarë dhe jemi mësuar me gjëra fala. Se thonë, gjithë ata që japin gjëra fala, unë për vete i kam shok. Nuk e di për. Dakor. Nuk e di. Okej. Dakor. Kemi paguar shumë herë më shumë për këtë. Shumë herë më shumë. Kemi paguar. Madje gjyshim ka vdekur. Po mirë më tani mos e ka vdekur gjyshim, ka vdekur në luftë dhe po gjithsesi thjesht për t'ju treguar që dëshmor. Është paguar me gjak për këto që po paguajmë ne. Babai merr kredi për të paguar shtëpinë që gjyshi e ka paguar me gjak. Unë se çfarë bëhet? E qartë. Shumë nuk ka ndonjë gjë për. Do ta dorëzosh shumë për pjesën e kuptoj dhe shumë mirë për pjesën e. Do ta dorëzosh mikrofonin tani? Po patjetër. Okej. Faleminderit. Shumë faleminderit. Të falenderoj unë ty. Përshëndetje. Tani më fal do të jap përgjigje këtij se më bëri pyetje, do të jap përgjigje. S'pari njerë, nëse gjyshi jot është dëshmor, do t'i vinte shumë zor nga mënyra si flet ti. Më lër të flasëm. Si edukuar? Jo, prindrit mos u anko, se po ankohet thot kaq edukat kam. Prindrit jam i bindur që nuk të kanë edukuar kështu, jam i sigurt. Po nuk ka rëndësi kjo, rëndësi ka që ti thua atë që mendon. Ta thash për gjë tjetër atë të gjyshit, ta thash për mënyrën si flet. Po me që ti ke gjyshin, unë kam ndajen, dhe i është vrarë në luftë. E mora përsi për të them si njerëz që kanë lidhje edhe direkte me dëshmorët, duhet të jemi pak më të vëmendshëm kur i fyem me qiqrat në hell që kërkojmë. E dyta, ti ke dëgjuar Saliun, edhe të tjerë që të kanë thënë ty që unë kam deklaruar 2000 euro. Dakor? Është një gënjeshtër. Unë asnjëherë nuk e kam kthyer në debat të gjë, se unë mendoj që ka shumë akuza dhe ka shumë shpifje sa bëjnë këtu, nëse do t'i
t'i përgjigjem çdo njëri, do merrem vetëm me të punë, po kam shumë gjëra më të rëndësishme për të bërë, është një gënjeshtër. Dakor? Është një gënjeshtër. As kur nuk kam deklaruar, as siç kanë thënë më parë që unë kam vetëm 2.000 euro, kjo është një gënjeshtër, e sajuar, dhe këto që po them janë të shkruara në gjithë deklaratat e mia të pasurisë. Unë kam qenë emigrant. Dakor? Dhe si emigrant, si të gjithë emigrantët e tjerë, kam bërë edhe unë pjesën time të sakrificave në emigracion. E para. E dyta, shtëpia ime, jo vetëm që është e deklaruar në çdo detaj, por edhe taksat i ka të gjitha të regjistruar në çdo detaj. E treta, mos u bëj Saliut, ke qenë vllai. Vetëm këtë mos na e bëj tu në Vlorë, se në Vlorë mund të pranojmë edhe t'i nxjerrim syt njëri tjetrit, po t'ja nxjerrim syt njëri tjetrit si të bregut këtu. Mos u bëj Saliut, ke qenë vllai. Mos se merr si shembull. Më dëgjo mua. Me mua lufto sa duar se vetëm shëndet bëhet. Po mos u bëj Saliu. Dhe futa unë këtu politikën me që e futet ti, se unë s'kisha në mund të fusja, të flisja për të tjerë, aq më tepër për Saliun këtu në Vlorë, por mos e të bro. Për veten tënde, jo për mua. Për mua do të bëhet vetëm shëndet kjo ditë ty. Do ta mbash mend gjithë jetën këtë, do ta komi prapë bashkë. Mos ki merak, do ta komi vetëm për mirë. Të lutem, mos u bëj Saliu. Kaq kam unë për të. Respekto gjyshin, respekto prindët e tu kur merr fjalën. Edhe mundohu që të të zëri vend fjala. Sa për ato që unë s'po t'jap ty përgjigje konkrete, ty dhe të gjithëve, unë po ju jap përgjigje shumë konkrete. Po kam frikë se për shumë nga ju është siç ta ideali, që ju kërkoni edhe s'dini ç'a kërkoni dhe s'dini si ta argumentoni dhe s'dini si ta mbroni dhe s'dini ç'a prisni. Këtë kam frikun, se unë s'kuptoj, flas konkretisht për të gjitha çështjet dhe e mira jote dhe juaja është kjo që unë jam me ju 100%. Jam me ju dhe ju do e lini protestën, do e mbaroni. Një ditë do mbaroj, do t'i harroni këto. Unë s'do i harroj. Edhe vetëm po të ngelem nga gjithë ju protestuesit, unë do vazhdoj, duke qenë kryeministër kam mundësi ta bëj të gjë. Do vazhdoj dhe do t'i çoj jo këto pika, por shumë më tepër përpara. Se kjo është detyra ime. Dhe ky është fati yt që unë jam me ty. Nuk jam me Ariun. Kuptove? Ti mos u bëj me Ariun, bëu me mua. Edhe të dy fitojmë. Po thuaj, po ç'a ti bën? Tani e fundit, unë jam si student tu, nuk jam as në Freshi, as në ndonjë parti politike tjetër. Më thuani, jo, po e them sepse më thoni pak, ju lutem, konkretisht, e kam mesatare 9.1, pas shkollës, si mund t'i shërbej unë vendit tim? Si mund t'i shërbej unë vendit tim? Përveç se domethënë ti mund të qëndrosh apo të punoj kamarier si të gjithë juristët. Si mund t'i shërbej unë vendit tim këtu? Kam këto dije, ndoshta nuk i kam dhe nuk jam në pozitat dhe nuk mund t'ju kthej përgjigje 100%, po më thoni si mund t'i shërbej unë vendit tim këtu. Dhe të ri, faleminderit. Nuk flas më. Shiko, them dhe gjë tjetër. Me që përmendet jam i Freshi, se jam i Freshi. Tani se u bë kjo punë sikur ti je me Freshin është në një e para punës një herë Freshi për fat të keq të partisë që e ka si organizatë tregoj këtë herë që pothuajse nuk ekziston në universitet. Si një organizatë që dhe për fat të mirë të gjithë ç'a di unë që janë me Freshin ishin gjithë në protest dhe janë të gjithë bashkë me gjithë studentët. E para. Dhe kjo lloj mallkimi që u fut brenda nga partitë e opozitës
që kush flet është tradhtar, kush takon kryeministrin është i pabes, kush hap gojën është sabotator, kjo është imortje që duhet ta harroni njëherë mirë, është vetmja pjesë e turpshme e protestës, që studentët që janë pjesa që teorikisht kanë përveç imagjinatës, ëndrave që i kanë më shumë se gjithë tjerët, se janë edhe në moshën që për të imagjinuar që të pushtojnë botën, edhe në ëndrat që asgjë nuk është e pamundur, janë edhe pjesa që kur merr fjalën e tund shoqërinë me fjalën, jo vetëm me megafonin. Kjo është një pjesë shqetësuese për mua. Për sa i përket, pastaj, asaj pyetje që më bëre, do të përgjigjem ty sot ta dëgjojnë gjithë studentët me atë që ka thënë John Kennedy. Mos pyet ç'do bëj atë yt për ty. Pyet ç'do bësh ti për atë tënd. Dhe më fal. Dhe pyetje më bëja vetes, mos ma bëj mua. Unë do ta them ç'do bësh ti për atë tënd. E do nga unë dhe këtë. Edhe fute bëj pikë në 9 këtë, të ta them unë. Edhe thue, bile bëhe, ma plotso këtë pikë ndryshe, ika. Po ti do bësh. Në beso. Ti do bësh. Përshëndetje, zoti kryeministër. Jam student i degës drejtësi. Doja të pyesja në lidhje me 2 pika nga 8 që ju kanë paraqitur studentët. Pika e parë janë kushtet në ambientet e universiteteve dhe pika e dytë është karta e studentit. Unë personalisht jam pro dialogut, por mendoj që në këto 2 pika duhet më shumë një investim i qeverisë se sa një dialog midis jush edhe neve, që jemi student. Faleminderit. Patjetër, dialogu, nëse do diskutojmë për kartën e studentit, këtu nuk edhe këtu, diskutimi nuk është a duhet bërë, as duhet bërë. S'kemi që diskutojmë. Por duhet me i vesh që kuptojmë me kartën e studentit dhe deri kur mund bëhet. Sepse këtu ka një lojë që duhet ta kuptoni ju. Edhe ata që dolën jashtë janë viktima të kësaj loje. Është një lojë kjo. Është lojë e atyre që duan ta përdorin të protest për qëllime të tjera. Cila është loja? Ja ku janë 8 pikat, unë s'flas, ti plotësoj. Dhe nëse natyrisht që unë duke qenë dakord me 8 pikat, kam dhe unë idenë time se si duhen plotësuar këto, patjetër. Por nëse këto plotësohen, duhet ta kuptoni të gjë, nëse këto plotësohen në mënyrë të njëanshme nga qeveria, pra qeveria thotë okay, unë do t'i plotësoj, dakord. Atëherë është e sigurt që në mira njerëz, një grup njerëzish do thonë jo, ti mendon që i ke plotësuar, por nuk janë këto. Janë këto. Janë ndryshe. Pra, dialogu duhet për të kuptuar bashkarisht se ç'a kuptojmë me plotësim të këtyre pikave dhe mbi të gjitha se kur të plotësohen. Se kur thua ti plotëso pikat, pastaj dialogojmë, pritmë se për shembull karta e studentit, e para te karta e studentit ne kemi filluar që në shkurt dhe kemi një marrëveshje në 20 nëntor, pra përpara protestës marrëveshje në nënshkruar. Midis Ministrisë sonë të Arsimit dhe qendrës apo organizatës që në Francë merret me të drejtat dhe shërbimet për studentët për të futur studentët shqiptar në rrjetin e kartës europiane të studentit. Tani, nëse ne e fusim studentin shqiptar në rrjetin e kartës europiane të studentit, është një projekt i Bashkimit Evropian, ku Franca është vendi lider i projektit, janë 4 shtete të Bashkimit Evropian që e kanë nisur projektin dhe është hapur projekti për të gjitha vendet e Bashkimit Evropian dhe vendet e tjera europiane që si janë Bashkimi Evropian, siç janë vendet e Ballkanit. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që duke u futur, duke qenë karta e studentit me shërbimet që ajo duhet përfshi në Shqipëri, por pjesë e EU Card Student, do të thotë që në ato vende ku ne kemi marrëveshje, për shembull në Francë, nëse ti shkon me pushime,
Me atë kartë ti të përfitosh njësoj si student francez, ulin e çmimit transportit, ulin e biletës muzeut e gjitha ato që ka. Tani, kjo është firmosur 20 nëntor, si marrëveshje. Ne duhet bjem dakord që për të prodhuar një kartë, thjesht kartë studenti pa këtë, duhet ishte bërë më parë. Dhe kjo është përgjegjësia e plotë e qeverisë. Unë këtu s'kam absolutisht se si ta ndaj këtë përgjegjësi, as me universitetin, as me studentët, kjo është përgjegjësia jonë. Pra, në këtë pikë, qeveria nuk ka bërë detyrën. Është e qartë. Por, këtu tani duhet merrni vesh që nëse ne ju themi, kur të nxjerrim dokumentin dhe themi ja si do t'i adresojmë të 8 pika dhe ja si do adresojmë dhe të tjera çështje, që karta e studentit do të kryet dhe do vendosim afat aty. Pika 1 afati, pika 2 afati, pika 3 afati, pika 4 afati dhe pastaj dhe të tjera gjëra që ne po i mbledhim. Ju kujtoni se unë vi këtu bëj monolog. Ata të dy atje që shifnin atje, ata shkruajnë çdo gjë, nga të gjitha takimet. Dhe ato që shkruajnë atje, zbardhen kur shkojmë në Tiranë dhe ju jepen grupeve të punës. Për çdo pikë ka një grup pune të ndërtuar, që ditën e parë. Me që unë mund të dukem sikur vi këtu për muhabet. Ka një pikë dhe unë dhe këtu dëgjohet çdo gjë. Unë ngrit çështja e ngrohjes në ngrit dikush. Ajo do të shënohet aty. Dhe në çdo dritare do ketë Universiteti Ismail Qemali, po ka dritaren e vet. Ne do ta nxjerrim sot ose nesër në faqe dhe ju të gjithë dhe të gjithë ata që janë këtu mund të shkruajnë. Mund të futen aty dhe mund të shkruajnë çfarë duan ata për Universitetin Ismail Qemali. Do jetë pjesa Universitetit në tërësi, do jetë pjesa Universiteti Ismail Qemali. Dhe kur të dalë dokumenti, ju do ta merrni dokumentin dhe do shikoni edhe angazhimet për 8 pikat, edhe angazhimet të tjera në tërësi për universitetin dhe angazhime për Ismail Qemalin. Dhe me afate. Dakor, ka i problem ngroje? Po, ngroja do adresohet në vitin 2040. Po them kot. Do jenë afate të cilat lidhen me mundësinë. Por e thash kot, mos u shqetëso. Po për të thënë që jo një fletushk elektorale që premtime pa afate. Ky do të jetë një dokument angazhimesh. Dhe një nga angazhimet do ta merrni ju. Do ta merrni ju, po se morët ju, harojeni, unë e kam kollaj, bëj 8 pikat, ju them mirupafshim. Një angazhim do ta merrni ju, që ju të gjithë që jeni përfshirë në këtë proces, duhet të bëheni pjesë e këtij pakti. Duhet bëheni pjesë e këtij pakti. Këshilla studentor, i keni përfaqen më të zezë. E dini vetë. Dakor? Senatet duhet funksionojnë ndryshe. Ligji i ka, ju dëgjoni ligji ja fusni kot. Se asë keni lexuar, ai thotë i kam hedhur një sy ligjit të më vrasi mua ai, e të shkojmë para gjyshit ti në botën tjetër, nëse ai e di se ku bie ligji. Që do thotë që duhen marrë angazhime konkrete. Dhe për kartën ne po bëjmë të gjithë punën e nevojshme dhe kur të dalë dokumenti do të keni aty të shkruar karta e studentit do të shpërndahet, do filloj të shpërndahet në filan datë, në filan muaj. Për pjesën tjetër që the, për pjesën e kushteve, është e njëjta gjë. Për konviktet. Dakor, po ama ne jemi qeveria e parë që kemi filluar investime në konvikte. Janë fakt investime me qeverinë gjermane. Po dje kemi vazhduar, ndërkohë kemi përshpejtuar negociatat me qeverinë gjermane për të marrë dhe një fond tjetër, fazën e dytë.